Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kemi një pyytje thot uh, a ka mundësi thot uh, të na tregonin dhe një doa lutje për beqarët apo beqarët si si të martohemi uh, Mësad ju nuk ka ndër një lutje uh, kështu, dveçanët për saqme për atëta që jenë për martu me u martu Mirë po, uh, siç dihet lutja është arma e besimtarit. Lutja është arma e besimtarit. Pejgamberi al sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadith, "E dua hu el ibada." Do të ai ka ibadeti të adhurim të lutja. Andaj robi lutet Allahut azza wa për martesë. Për atë martesë që është më e mirë, ka thonë pejgamberi al sallallahu alajhi wasallam se ë gruaja martohet për për katër gjëra për bukurinë e saj, për familjën e saj, për pasurinë e saj, edhe për fenën e saj, moralin e saj. Po zgjedhë këtë fundin pejgamberi sa son plumshin durt. Zgjedhë këtë fundin plumshin durt. Dhe Europi kërkon prej Allahut të xhel, ë që me furnizum martesë edhe vazhdon kësaj soi, që si ka shtyr martesa për shkakun, derisa Allahu zot i përgjigjet. Derisa Allahu zot i përgjigjet. Edhe martesa është rrezik. Dikush nuk e kupton martesën si rrezik, por mi, mi po jo, martesa është rrezik për shfurnizim. Po Allahu të zgjel dush dush me lut për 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 për, për rrezik. Dush me këshir që se Allahu nuk po të përgjigjet, mos ka ndaj gjëna. Mos ka vonë gjëna dish ka Allahu nuk po përgjigjet lutjet tua. Në ushimin ton, në veshin tonde. Ha. E, në punët e tua ditore e kështu më ra, po në gjinat më hashëm më pëndu për gjinahave, me shpeshtu i stikfarin, me shqizu kohët, me me bu sa më shumë, me me shpërtu na file sa më shumë. Me i shpërtu na file sa më shumë. Pastanëna kur të me me shfrytëzu kotë e lutjes pranimit, kur pranon me psu kotë, kur pranon të lutjet e Allahu azza wa xal. Me shfrytëzu sejdën. E jam se ka vona ditë, robi më sa ofër me kur është me Allahun, është kur është sejdë. Lutju na atina. Po të mos i thosh subhana rabbil ala subhana rabbil ala subhana rabbil ala. Elu tush Allahu azza wa xal me të furnizoj me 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 burr apo me gru. Edhe çka lutjet në lutjen tonde do të më pasën për xherim. Do të më pas për xherim. Apo në çësor nuk ka në namaz, jesh namazit. Çka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Sfar i lavdron Allah, sërëm, i në zëgjel. Mësa një në bën istikfar. Më i lavdron Allahu në Allah, zëgjel. Bën istikfar. Kërkon që ka ki nevoj prej Allahu në Bën salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai lutje e cila nuk ka salavat në fund ndaj meje është peng, nuk pranohet. Nuk ngritet Allahu azza wa jalla. Mos tani lutjen tonë më çeni vendos, edhe lutjet që rat nuk janë vendosta nuk pranohet Allahu azza wa jalla. Gjithashtu pejgamberi ka thonë se Allahu nuk e pranon lutjen min qalbin lahin ghafil, ghafilin lahin. Ço është neglizhenti, nuk i thon nga zemra nuk jeni sinqert në lutjen tonde. Allah i fjet. Mi lutesh Allahu ta xhel, mi po nuk i vendshmërin to. Nuk i përgjërim to. Nuk qan para Allahu ta xhel, nuk i përgjërosh, ya ja, Rabb, ya ja, Rabb, ya ja, Rabb. E kështu më rad. Allahu i ka thon, është afër neve. Ju gjibu da'u të da'i dhe da'an I përgjigjit atina Lusit, kërë i lutit për diçka E shurizon namazin e natës pjesën e tretë të fundit natës, kur Allah zbret, e zbret në qiellin e dynjas, edhe thot a ka kush që që po kërkon falje, ta falja, a ka kush që po më lutë për diçka, ti jap. Edhe dush me pas bindje që Allah e zgjidh që çu për Omer radiullahu anhu që ka thonë, po nuk ka nuk, nuk po kon nuk po përgjigjet Allahu do Po a do ti lutem, a do të jem për atyr që do ti lutem atina? Masaj du me pas vazhdushmëri, lutjet e tua. Jo një arë veç më lutë të kry, jo jo, më lutë vazhdimisht me përgjëru Allah në zëllë, dhe i të përgjigjit Allah në zëllë. Për jam se më ka thonë që momenti që ti thu, jo, së po më përgjigjit Allah e lënë, mu atëherë Allah nuk të përgjigjit ty. E kështë dhe një për i kushtet e të lutjet që të me pasë prezentet të ti. Edhe që shtash këllim, dhe është me gabimet e tua, me vojstik farë, mu pëndu të Allah, dhe më stahërojmë rast në Hasan Basriut ku shkojnë tre veta me pyet për probleme të ndryshme. Tre persona me tre probleme të ndryshme jep ja, për një të përgjigje kur për e pyet Zoti i pyet thot pse thot se se vetë për ty ka thonë, problem veti ai problem veti ai problem veti ai ka thonë, shko bën istighfar te Zoti shko bën istighfar shko bën istighfar thot Hasan Basriu në zonën e tij thot nuk e kanë dëgjuar fjalën e Allahut azza xal ustaghfiru rabbakum inhu kana ghafara kërkoni falet e Zotit juaj sepse ai është falës jursil se ma alejkum midrara. Kur ju bën istikfar, kërko një falë për tje, a ju lëqon shi për qilët. O ju më ndëtë bi em valin, o bënin, o e gjallë e kumë gjennatin, o e gjallë anëhara. Ta të ju lëqon shi, ma sa nena, ju jep fmi, ju jep kopshte, ju jep lumen, e kështu me rallë, ju jep pasuri. Kur, kur bën istikfar, pësë cilët probleme ndryshme, Njoni ka thonë, s'po kom bo për puno e boshën së pëm qëtë kërë farë Tjetër ka thonë një së po konë fëmi, a i tjetër ka në tjetër problem. Se së të ka thonë bonis t'i këfarë. është argumentu me këtë ajetë kërënit. Andaj, bonis t'i këfarë të Allah Azhel, shumë, shumë, shumë pëndot të Allah Azhel, i është qesë. I gjdo, i gjdo, qka, uh, i gjdo pëngese për mes i stikfarit, i qilë dyrë të ka Allahu Azzar dhe të vëshmaria që shtëtë Allahu Azzar në Kuran, që ka, thëtë, o me jetë të killa, kush i friksohet Allahu Azzar Gjell, a i gjinë rukdalja ti, o i min hajtu le htësip, edhe furnizon pe i kase për teq, edhe furnizon pe i kase për teq, lëti Allahu Azzar Gjell, Allahu me, la sahle, illa fi ma gjaltu sahle, që shkarë lutje në hadith, o Allah, nuk ka mundësi më ulesu diçka pa e botit let. Pa, pa e botit let nuk më letësot mu, së është ndorën tem. O anë të të gjallu lëhezne edhe shetë të sehle, ti atë fështiren, atë rondën, atë piklimin, e bon të letë kur ti dëshiran. Por kishka du të me dërzu, Allah o të të gjallu. Ja, haju, ja, kajum, be rahmeti ka së të gjithu, asë lehlishani kulleh, o kilni, la nëfësi të rëvëtë Je ja haj o ti që je gjallë, je haj o kajumë, i cilis nuk ki nevoj për këkën heqë, je sovran, i, i veqë ndrushëm, bi rahmeti kës të gjithu, për të kërkojnë di me rahmetin tonë, të ndë, asle lisha një kule, përmison me gjendjet e mija të gjitha, a të hinë edhe martesa. O ala e të kelni ila nëfësi të rëfëtajnë, edhe më sëmlemë më pështetë në vetë vetën, në timin forësët e mija o le të kelni i la nefsi të rëfëtajnë, asë në lëvizin e qërpikut, mësë më lehu më shtepë me dhe vetëm. Po qka? Bo matë më shpe, që me kërku në dhimën për të jë. Allah o dhe zelë, është ajësirë në e për suksesë. O salallahu në nebina Muhammed, o akhirë dhe awanë, alhamdhe, rabla